Tani, jemi gati për Gaming Zone për të folur pak për lojën që Marvel është gati të nxjerrë në treg. Mbasojat të shumta që kanë nxjerrë një nga këto Marvels që doli para një muaji. Tani jemi gati të flasim për një tjetër lojë. Mund të jetë mbi Ant-Man ose Fantastic Four. Akoma nuk e dim, por një gjë është shumë e sigurt, do të jetë një nga lojat që do të jetë hit në momentin që do të dalë. Loja e re Marvel nga Skydance Media, për të cilën po punon gjithashtu Amy Hennig, autorja e Uncharted, mund të bazohet në Ant-Man ose Fantastic Four, bazuar në atë që u shfaq gjatë transmetimit të drejtë për drejtë të Batman Beyond. Siç e kemi parë, Marvel po planifikon një lojë të re nga Skydance dhe Amy Hennig, autore e Uncharted, por për të cilën ende nuk dihet shumë. Duhet jetë një lojë aksioni me një komponent të fortë narrativ, siç ka hije një projekti që përfshin Hennig në krye. Fakti që bëhet fjalë për një produksion të trefisht A të kalibrit të madh, duket se vërtetohet edhe nga prania e Janina Gavangard, e cila ndoshta është në një prelude për ndërtimin e një kasti aktorësh të një rëndësie të caktuar. Në fushën e lojrave video, Gavangard është bërë tashmë e njohur në rolin e Den version në Star Wars Battlefront 2 dhe do të rikthehet për të parë edhe atë të Santa Sila në Forspoken nga Square Enix. Më në fund mund t'ju them këtë, aktorja shkroi në një postim në Twitter: "Kjo është ajo që unë jam më fat që të jem pjesë", shtoi ajo duke raportuar lajmin e lojës së re të Skydance direkt nga faqja e Marvel dhe me grafikat e përdorura tashmë për të shpallur prodhimin e ri. Gjatë transmetimit, doli se Mark Bernardin është një nga aktorët e skenarit të ri original, pra së bashku me Hami Enigin, gjë që çoi në diskutim për çështjen e lojës së re. Mirë po, në lidhje me këtë nuk ka as një detaj të sakt përveç një detaj kurios që në fakt mund të zbulonte temën e titullit në fjalë. Kevin Smith raportoi gjatë transmetimit të drejtë për drejtë në bisedë titulli i lojës së re ishte menjëherë kjo, kryesisht çon në mundësinë që të jetë Ant-Man ose Fantastic Four, pasi ata janë dy titujt që u shfaqën më shpesh, megjithëse ka pasur edhe shumë të tjerë. Prandaj është e vështirë të jesh i sigurt në këtë rast, duke pasur parasysh gjithashtu se një tjetër emër shumë i njohur në chatin e përdoruesve që ndoqën ngjarjen ishte gjithashtu Daredevil, por në një mas më të vogël se dy të tjerët. Gjithçka që dim në frontin zyrtar se ka një lojë të Marvel nga Skydance dhe Amy Hennig, autore Uncharted, dhe se kjo mund të jetë një seri e re pikpamjes së lojës, pra një emër që nuk ka qenë ende shfrytzuar për videolojrat. Detaj tjetër se mes aktorve është edhe Janina Gavangard, por të dy informacionet janë ende shumë të paqarta. Megjithëse kjo e fundit mund të sugjeroj praninë të paktën një personazhi të rëndësishëm femër në cast, e cila do të rikthehet veçanërisht në Fantastic Four. Në këtë pikë ne presim të dinë diçka më shumë për këtë lojë interesante, e cila sipas asaj që duhet të jetë një titull kryesisht i ri interaktiv. Prandaj ndoshta nuk është i lidhur me një seri të transportuar tashmë në një videolojë më parë, e cila shënon prodhimin e parë AAA nga ekipi në fjalë.